Para se të ndisht një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit! Vetëm 2 ditë më parë Unika Katil ka publikuar këngën e tij më të re të titulluar Poeci, kaq ka mjaftuar që të ndezë disa nga artistët e estradës shqiptare. Ishte Fero ai i cili e mori personale dhe si një dis drejti. Pas kësaj ai nuk ka vonuar dhe i ka kushtuar një dis Unika Katilit, ku ka bërë këngë për të dhe madje nuk ka nguruar që të përfshije dhe muzikë Getinjo. Por me sa duke tashmë kanë filluar edhe problemet me fansat e tyre. Fansat e Unika Katilit janë mbledhur në Instagramin e Feros dhe nuk po kursejnë as pak në komente, madje dhe kërcënime me jetë. Tashmë e gjithë rjeti është i fokusuar të këta. U dukë sikur kishte e rënë qëtë si Fero, por me sa duke të këthyje fuqishëm në skenë.